reagimi fundit i Beqet Pacolit, njeriut me të cilit aji ka qënë më afer dhe letë themi mund këtë qënë edhe një, një personar që e ka përkrahur në të gjitha përpjekjet që Naim Murseli ka bërë qoftë në biznesa po qoftë edhe në prezencën apo uh, pjesmarjen politike, edhe një shprengushëllimet e mija për familjen e miqë të Liridonës, me këtë njëjarit të trishtueshme, na im murseli në një prej vitesh, duke filluar nga momenti kura im mua ofrua si adolescent pas një sëmundje që kishte përjetuar. A i ka qënë pjesë e entura zhitim që atëherë, ndër vite ka shfaqur interes për iniciativat e mija në median sociale dhe kam pasur mundësin të ndihmoj në, disi, në disa iniciativa biznesi që a i kishte nisur që nga viti 2019. Duket qarë Zoti Pacoli ka pas nevoj që edhe sot, për para rrët 30 minuta, është të bëj një sëqarim të fundit për mardënje që ka pasur me Zotin Murseli, për shkak se edhe media gjatë gjithë këtyre orve është munduar të kuptoj pak më shumë në përmjet profilit e Murseli se qëfar përfajson kënjëri dhe në detaje si për është vënë re mbështetje nga Zotit Pacoli në disa drejtime, qoftë për prezencën e ti afer Zotit Pacoli në takime zyrtare dhe private, por edhe mbështetjen për iniciativa biznesi, gjë që a e konfirmon. Gjatë mandatit tim, si Ministri i Punëve të jashtë, me kam pritur figura politike, deputet kretar komunash nga Suedia, ku a ka qënë pjese për cjeljes së tyre. Kështu lindi idea me kërkesën e ti për ta nominuar si bashkëpuntor apo këshiltar të jashtëm pro bono gjatë mandatit tim në qeveri, përveç kësaj kam ruajtu një mardënje të mirë me familjen e ti, ma dje unë dhe shoqëja ime ishim kumbar të djalit të tyre. Liridona kishtë e miqësi me familjen time. Tragedia e fundit më ka prekur thellë dhe bashkë në dhimbje në dhim familjes së Liridonës dhe të fëmive. Nuk kam pasur djeni për në një precedent konflikti për naimin. Jam i prirur të besoj vetëm në anën pozitivet i njerëzve dhe nuk do të mendoja kur se do të përfundon të në një akt ka që të meruës. Kam bajtur heshti e këto ditë, si shenjë respekti për vojtet e familjes Liridonës, gjithashtu duat përsëri se gjdo individ është përgjegjës për veprimet e veta dhe drejtsia duhet u tregoj se cilit vendin e merituar. Kjo është një sëqari i dytë në fakt nga Zoti Pacoli në lidhje me raportin apo si e ka një ura i Naim Murselin. Për të kuptuar më pas profilin e plot të këti njeriu, i cili zyrtarisht edhe publikisht prej kosh faqe si kshiltari i Zotit Patsoli, ndërko që mbas në gjarjes edhe mbas arestimit të ti nga policia e Kosovës, disa njerës që janë pjesë e stafit Zotit Patsoli publikisht kanë deklaruar sa i nuk ka qënë kur kshiltari Zotit Patsoli, po mesa duket me këtë status dhe këtë qëndrim të fundit, Zotit Patsoli ka shëruar të gjithë mardënjen që ka pasur me Naim Murseli, jo sepse ka pasur ndonjë përgjejsi, qofte dhe publike të thënë drejt për drejt apo në mënyrë të tërthort, po me sa duket, a i ka dashur të sëqaroj gjithë shka mund të di o si mund të anjoj personin që sot është një riu më i diskutuar në Kosovë edhe në Shqipëri. Për uh, gjithë makabritetin e ndërtimit të një skeme, uh, vrasje të bashkëshortes, gjakëftot në sytë të fmive, me parapagesë, dhe më pas mënyrën se si a i ka reaguar deri në momentin që është pikasur nga policia, edhe gjatë ditës më parë sot në Euronews, tëftuar të tjerë, kanë dhënë detaje se si policia ka rënë, apo prokurorët kanë rënë në gjurëm dhe kanë dyshuar se a i mund tjetë pjesmarës ose porositës i vrasjes e bashkëshortes, duke vendosur kamera sigurie në vëndin e njarjes dhe duke ndjekur më pas të gjitha levizjes që ka bërë na murseli dhe personat e tjerë, të cilët të porositur nga Murseli, kanë kryer aktin, janë arestuar nga policia pasi e shpikasur që a ishtë takuar me ta, dhe sigurisht në në e policis kanë arritur të uh, rëfejnë se ka qënë na i Murseli a i që i ka porositur, i ka parapaguar gjë që tashmë është pranuar dhe nga Murseli në uh, policia apo për para prokuroris, pambarsisht se a i ende nuk ka bërë të qarta motivet e kësa njëjarje, motivet përse ka arritur të organizoj këtë krim kunder bashkëshortes së ti.